Ne do të kemi një bisedë me doktor Zekri Palushin, i cili ndodhet në Australi, jeton dhe punon aty. Doktor, përshëndetje, ju falenderoj që u bashkuat në këtë intervistë. Përshëndetje Besmira, përshëndetje gjithë stafit Ora News dhe të shumë falënderit për mundësitë që më krijuat me komuniku për pak minuta me publikun shqiptar. Faleminderit juve. Në fakt, pikpyetje doktor janë shumë të mëdha lidhur me pandeminë e koronavirusit. Çfarë informacionesh mund të na përcillni ju për publikun shqiptar? Si shtatë edhe ju, informacionet janë aqë të mdhaja sa njerëzit janë duke u konfizu mate përse gjithmonë. Në një kohë, për shembull, kur numri i të vdekurve apo të smurve në fakt raportohen nga shtypi apo nga qeverit, frika dhe paniku po banë punën e vetë. Këto shprehen në këto masat drastike që edhe qeverit po marrin, që janë në fakt në disproporcion me realitetin që ekziston. Me shpresën ndoshta një ditë ne do të mësojmë vërtetën, unë po i kthehem pyetjes tuaj për të informuar shikuesit tuaj më tepër rreth fiziologjisë patologjike të kësaj epidemie që besoj të mos jetë mulur nga kolektemi shqiptar. Pra si që dihet, Kina ka qenë burimi i disa pandemive duke filluar nga murtaja e Justinianit në shekullin e 6, masaj ka qenë gripi spanjol 1918, ka qenë gripi aziatik 1956, gripi i Hong Kongut 1968, gripi i zogjve 1966, gripi i derave në 2009, që ka qenë qytë e suën flu, në 2002 ka qenë SARS, që ka qenë po një infekcion viral i shkaktuar nga një prej grupit koronavirus, dhe tash kemi në vitin 2019 koronavirus ose COVID-19. Pra si që shifet, gjithë epidemit ka në burun nga Kina dhe kanë qenë shkaktuar nga përqimi nga kafshë dhe përqimi nga kafshë tek njeriu. E pse kjo ka ndodhur? Edhe këte arsye e shpjegojnë vetë kinesë. Ato thonë se qëfar gjithë shka në hamë, që ka 4 kamë me përjashtim tavolinës. Në hamë dhëmë gjithë shka që flëtërën me përjashtim të aeroplanit. Në hamë gjithë shka që në tonë me përjashtim të nëndetës. Qëtëtërisht, nga Hubei, që është kryeqyteti i Wuhan, rreth viteve 1331-1335, u prap edhe murtaja ose vdekja e zezë apo Black Death. Po. E shkaktuar për nga mit. Pra, për nga Wuhani, që njifet se edhe Chicagoja e Kinës, Kina dhurej botës pandemin virale që kaktuar nga koronavirusi ose COVID-19. Rruga që kanë zgjedhur qeverit për të mbrojtur qytetarët e tyre duke i kufizuar, duke i izoluar në shtëpi është efikase, doktor, mendoni? Unë mendoj që kjo metodë është efikase për një smundje të tillë infektive ngjitse, por nuk mendoj që është kaq drastike sa njerëzit të myllën komplet mrena, kur një dukim do të ishte shumë më i rëndësishëm se sa vetë izolimi apo myllja. Në qovë se njerëzit do të kishin nga këto shenjët e smunjes, ato pa tjetër që edhe vetë e din që do të vetë izolohen në njërë për të rujt tjertë. Por kjo të regon mas miri se bota përnimore duke mos vlerësua as pak edhe nështë anë nënvlerësue komplet dinakrinë komuniste kineze, ka shfrizue krahën e lirë të punës duke i dhanë rëndësi kryesore përfitimeve të ardha prej saj. Pra s'duhet me pasë shumë men që të kuptojmë se gjithë këto investimet më dha
dhe statusi konkret i botës që po jetojmë tregon më së miri se gjithë kanë rënë kurthin komunist, ndërsa Kina vetë nëpërmjet investimeve të huaja ka kthyer veten në një qendër ekonomike më transicionshme në botë. Çfarë ju sugjeroni qytetarëve shqiptar për të mbrojtur nga COVID-19, doktor? Gjaja më mirë për të mbrojtur nga COVID-19 është pasi kjo smundje në radh parë është një smundje që përhapet nëpërmjet sperklave, nëpërmjet kolitjes, të shtitjes. Njerëzit duhet me ditë, megjithëse shqiptarët gjithmonë ka pas zakon me la duhurt, edhe në malësi, po njerëzit duhet me ditë që kur të shtin apo kur kolliten, do të ishte mirë që të përdorin brylin në front të gojës apo të hunës. Doktor, ka dhe një studim të një universiteti amerikan që shpjegon dhe tregon se koronavirusi mund të përhapet edhe në përmjet aerit. E keni parë këtë studim, si mendoni? Pa tjetër që kjo në përmjet aerit, sepse kjo airborne disease quhet, por duhet me pas një kontakt direkt. Për shembull, nuk mund është me smundur prej kësaj viroze, po që se nuk pate virusin në organizmin tanë. Kështu që në një, ta zëmë një kolitje apo të shtitje që ma atë dora në front, në vend bryllave, dhe me këtë dorë ti takon në dikon tjetër ose prek diçka, ti e lën këtë virus në atë vend që e duke prek. Kështu që deri në tash, ajo rruga kryesore e transmitimit është dora. Doktor, si po menaxhohet në Australi situata me koronavirusin? Çfarë është bërë deri më tani? Çfarë masash janë marrë? Në Australi, në fakt, prekja është më e vogël. Edhe megjithëse masat janë të njëjta, por në Australi ka vetëm rreth 150, më fal. Australi ka vetëm 17.000 raste, në fakt. Si e shpjegoni këtë numër relativisht jo shumë të lartë të prekurve? Lidhet edhe me temperaturat, ndoshta? Jo, është një vend, në fakt, mjaft i pastër edhe pothuaj se izoluar. Kjo është një ishull i maj madhë në botë, kuptohet, por që regullat e higjenës, disiplina, pastërtit, janë në shkallë shumë nalë. Ato raste që i ka në Australisë kanë qenë mas shumë të prej këtune vizitorve nga Europa, kurse një rast ma i keshë ka qenë një anije që ka pas rrëth 8.000 pasajer në turista, që ka qenë ankorë dyku afer në Sydney, edhe ajo ka qenë një brem ma i keqe dhe më tash për këte koronavirus në Australi.